E declarant apo un tan un fin si doni. Atëve proseguim me këtë.
Amen.
Thank you.
Atëherë rallë me kanë Sarzani. Heftojnë në valë, edhe si... Yeah.
Ale dlatego nie chcę. Yeah!
Oh,
e për më bukur hajnë në shala. Transkojnë dhe li e krukër. Jepësën. A një vitra si kime e krukër në shala. A një kësuma. Për sotër. Yeah.
вся аеробетки. Thank you.
Yeah.